Pas disa ditësh të ngrota, jo të zakonshme për stinën, dursi është përfshirë sot nga një mot me shi dhe erë, ndërkohë që temperaturat janë ulur ndjeshëm. Dita e shtun në gjithë vendin ka ndikuar nga kushtet atmosferike të paqëndrueshme, ku do ka mbizotëruar moti vranët me reshje të cilat do të jenë prezente që prej mesnatës me intensitet mesatar. Për gjatë ultërsirës përëndimore, reshjet pritet të jenë me intensitet dhe hera herës të larta në formën e shtrëngatave dhe me stuhi të cilat në intervalet të caktuara kohore pritet të jenë dhe problematike. Nga ana tjetër, mësohet se nuk do të mungojnë as reshjet e borës. Në periudha afat shkurtra, reshjet e borës pritet të jenë me intensitet të lartë në formën e shtrëngatave dhe stuhive të dëborës në Alpe dhe Verilindje. Nga ana tjetër, në portin e Durrësit, mësohet se nuk ka pasur probleme për shkak të kushteve të motit dhe puna ka vijuar normalisht. Moti me erë, shi dhe stuhi mësohet se do të jetë prezent deri në orët e para të mëngjesit të së dielës.